هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سبحانه وتعالى فلندرم dërsa salavatet dhe selamet tona më të mira mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam i dërgojmë, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata cilët rrugën e këtij pejgamberi deri në ditën e gjykimit e pasojë. Vëllezër, Allah ju shpërbleft për pritjen që keni bërë dhe ma bëni Allah për vonesën. Lutem Allahun subhanahu wa taala që këtë pritje që ne keni bërë Allahu t'u abon në peshorët e veprave tuan ditën e gjykimit. Pas asaj vëllezër, vllaznit e thirrjes në përgjithësi, sidomos ne xhamatet më të vogla, të cilat janë jashtë shkupit, i marrim si shembulltir në disa organizime. Edhe i marrim si shembulltir për rregullin cilin e kanë ata gjatë organizimeve dhe lutë Allahun subhanahu wa taala që Allahu t'i shpërblen me xhennetet e tij. Kjo është prej asaj cilën e shohim ne prej gjendjes së tyre të jashtme. Allahu i di zemrat e tyre, andaj ne lëvdojmë punën e këtyre vëllezërve. Dhe lusë Allahun azze o gjelë që Allahu t'ju jebë bereqet dhe Allahu që t'u amundëson të vazhdojnë t'jenë shembulltir në veprat mira. Dje duke me ndu për temën e kësaj ligjerat e vlezër, mu kujtu se dikundi para një muaj e kam bajt një ligjerat këtu me një seminar, e tema ka qenë, do me thonë, të parët tonë apo selefi si shembulltir, do me thonë gjatë pregaditjes për Ramazan dhe gjatë Ramazanit. Mirë, po Ramazani është tu kalu dhe lusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu na kishë pranu veprat e mira. Dhe Allahu azze wa jalla na mundson që ta përfundojmë Ramazanin më mirë se sa që kena fillu. E pashtarësishme vëllezër, të flasim diçka rreth përfundimit të Ramazanit. Do me thonë diçka si me i thonë ne lamtumir Ramazanit me shpresë se do të takohemi me të në vitin e ardhshëm. Dhe njerëzit gjatë Ramazanit, si që kanë datë dietarë vëllezër, janë tre lloje. I pari prej tyre është dhalimul li nefsi. Është zullumqar, është i padrejt, mirë po është i padrejt ndaj vetës së ti, në raport me Ramazanin. Mirë po kjo është imazhi i zvogluar i asaj të cilën Allahu e ka përmend me një ajet të cilin e da përmendim qëtash. Imazhi i zvogluar i jetës e njerëzve në këtë dynja. Ramazani është këshu. Andaj prej tyre ka cilët janë dhalimin li e nfusihim, janë të padrejt ndaj veteve të tyre. Kanë hynë Ramazan, agjerojnë vetëm me barqet e tyre. Mirë po ata nuk agjerojnë dhe nuk abstenojnë nga ajo të cilën e ka ndaluar Allahu gjatë gjithë vitit. Andaj e gjenë këtë person për shembull i zhitur në gibet, deri në fyt. E gjenë këtë person i zhitur në ofendime. E gjenë këtë person i zhitur në sharje dhe në fyerje dhe kështu me radhë. Madje edhe i zhitur në haram e tjera. Për këtë shkak dietarët kanë thonë, kjo është dhalim li nefsi. Andaj në hadithin e Abu Hurajras radhiyallahu ta'ala an, thot pejgamberi Allahu ta'alihi salatu wasalam, për disa njerës apo disa njerës hiset vetme të agjerimit në këtë muj, do të kenë etjen dhe urin. Kjo është hisja e tyre nga agjerimi. Allahu Azze o Gjell nuk do t'ju jep asë një shpërblim prej agjerimit, vetëm se e kanë djej vetën e tyre të eqen dhe të uritur. Grupi dytë vlezër janë el muqtasidun, ata cilët janë mesatar, mund t'i themi thojza. Do me thonë, nuk janë me grupin e parë, po nuk janë asë me grupin e tretë. Këta janë ata cilët kanë agjëruar dhe janë ruajtur prej gjërave të ndaluara. Andaj, kur ka agjëruar goja e ti nga ushqimi dhe pija, ka agjëruar edhe shikimi i ti nga harami, ka dëgjuar edhe veshi i ti nga harami, ka agjëruar edhe dora e ti nga prekja harami, dhe këmba e ti për çkun ka harami dhe kështu me radhë. Mirë po veprat e tia të mira nuk janë edhe aq të lëvduara. Andaj ai ka abstenu, mirë po nuk ka bë diçka tepër të madhe gjatë këtij muaji Ramazanit. Siç ka thënë Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, al-Ansari, le mos jetë dita yte kur nuk je i agjërushëm si atë ditë kur je i agjërushëm. Dita jot kur agjërosh le të jetë pak më ndryshe se ditët tjera.
Andaj thot, mere qëndrimin tënd, të kesh një qëndrim pak më ndryshe. Duket se je i agjërushëm, jo vetëm në aspekt ushqimit, jam shumë i uritur dhe i etshëm. Por ai thot në aspekt qëndrimit, në aspekt shikimit ka harami, në aspekt të dëgjimit harami dhe kështu me radhë. Andaj thot dita yte agjërimit le mos tjetë si kurse ditë të tjera, le tjetë pak më ndryshe. Dhe grupi i tretë vlezër, jo në se bikune bil khajrat, janë ai grupi cili i shpejton dhe garon për të bo vepra të mira. Këto jo vetëm se kanë agjëru, kanë abstenu nga gjërat e ndaluara cilat Allahu a ka bot ndalume. Po këta njerës e kanë mbush bagajin e tyre me veprat e mira. Dhe ajo prej sendeve cilat i kanë shty i këta njerës për të vepru pun të mira, e dini qka është vlazni? Gjendje e muslimanve tjerë të rangut këtyre. Kur i këm pa musliman tjerë të rangut këtyre se ata veprujnë dhe garojnë për veprat mira, ka thonë, ata nuk janë matë mirë se unë. Dhe ata nuk kanë dishtë dveçan nga unë. Ande Allahu mi ka dhënë këta mirësi për të garuar në ata musliman në punë të mira. Për këtë shka kanë garuar dhe kanë luftuar për të bo vepra të mira. Dhe këto janë ata cilët janë dashur tek Allahu subhanehu wa ta'ala. Dhe muslimani si musliman vllazni, duhet të jetë si qel që ta din unë prej kujt cilit grup kam qenë. A kom qenë prej të parëve, a kom qenë prej grupit të dytë, apo prej tretit. Fatkecisht, se në mesin e muslimanve tonë sot, ka edhe prej atyre cilët nuk janë asë në grupin e parë. Apo vlezër, a i thotë unë se njëj vete në asë një grupë. Nëse thotë se njëj vete në asë një grupë, ta dish se nuk ka grupi cili është përmend me cilësit e ati, me sifatet e ati. A i sifatet i ka ashtë ullura deri sa nuk e gjenë vete në ti, asë të kata cilët janë zulumqarë ndaj veteve të tyre. Dhe kjo është përmjerim Allahu na rujtë. Ata nuk kanë prej islamit vetëm se emrin, dhe nuk din prej Ramazanit vetëm se emrin e Ramazanit. Edhe din se Ramazani është mu i shenë dinin Allahut Azze o Gjen. Allahu Subhanehu Teala ka përmend imazhin e zmadhuar të kësaj cilën e përmendëm ne, ajo është jetën. Thot Allahu Azze o Gjen, thumme au rëthne l'kitab e ledhine stafejna min ibadina, pastaj ne u atrashëguam librin, do me thënë Kur'anin e Allahut Azze o Gjen, atyrve cilët ne i zgjodhëm prej robërve tanë. Do me thonë këta njërës janë të zgjedhur, mirë po prej këtyre njërzve të zgjedhur. Ka njërës cilët janë pak matë mirë se tjerët, do me thonë nuk janë krejt një rangu. Thotë Allahu Azze o Gjell, femin hum dhalimun li nefsi, ka prej tyre cilët janë zulumqar, janë të padrejt ndaj veteve të tyre. Edhepse Allahu i ka zgjedh. Allahu të ka zgjedh që t'jesh musliman. Dhe Allahu thotë ka prej këtyre muslimanve dhalimun li nefsi. Ashtë i padrejt ndaj vetes së ti. A e ngarkon veten e ti me gjunahe. Thotë Allahu Azze o Gjell, wa min hum muqtasid, dhe ka prej tyre cilët janë mesatar. Do me thonë mesatar në qëfar aspekti? Mesatar kanë veprat mira, por kanë edhe veprat këqia, do me thonë nuk janë larguar nga gjitha veprat e këqia. Ndërsa të parët, dhalimul i nefsi, veprat e tia të këqia janë ma shumë se sa veprat e mira. Por Allahu për sëri ka qujtë se janë të zgjedhur. Dhe si mos jetë ashtu vlazni, kur Allahu neve na ka zgjedh prej krejt njerëzve që ne t'jemi musliman. Pastaj Allahu neve na ka zgjedh që ne t'jemi prej atyre cilët agjerojnë. Sa prej njerëzve pretendojnë dashurin ndaj Allahut dhe pretendojnë dashurin ndaj pejgamberit Allahut s.a.s. dhe nuk agjerojnë vlezër. E Allahu na ka zgjedh që na ka bo prej atyre cilët kanë agjeru. Mirë po mbetet pyetja prej cilve grupeve ne jemi cilat Allahu i ka përmend këtë jetë. Thotë Allahu Azze o Gjell, wa minhum sabiqun bil khairat, dhe ka prej atyre cilët garojnë, shpejtojnë drejt veprave të mira. Këto natë ditë me vlezrit e tyre garojnë se kush prej tyre do të vepron vepra të mira, jo nga inati për vllahun e tij. Sepse Allahu i ka lëvdu këta njerëz. Ata njerëz cilët kanë inat për njerëzit të tjerë, Allahu subhanahu wa taala nuk i lëvdon. Po Allahu tregon mënyrën se si i veprojnë ata veprat e tyre, si me garu ata me njerëzit tjerë. Ai nuk dëshiron që dikush t'ja kalon veprimin e punëve të mira dhe dashura tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Për këtë shkak se cili prej neve vlezër, në fund të Ramazanit, duhet ullet pak dhe t'je t'a pyt veten e ti. Una jam prej grupit të parë, prej atyre cilët kanë agjeru vetëm me në aspekt turiz dhe tetjes. Apo jam prej grupit ditë, cilët janë largu nga një pjesë e madhe haramit, mirë po nuk kanë vepru shumë veprat mira cilat i kanë bo musliman të parë, apo pa Allahu e ka begatu që tjetë prej grupit tret, Allahu na bëft prej tyre.
për qenë prej atyre tretve vlezër, duhet shfrytzuar edhe momentin e fundit Ramazanit. Andaj para se t'i themi lamtumi Ramazanit vllazni, duhet ta përmbyllim këtë program në disa pika. Pika e parë vllazni, le të jetë përmbyllja e kësaj medreses një mujorshe, më mirë se sa që e kemi filluar muajin. Sepse ka thonë pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bil khawatim, veprat vlerësohen sipas përfundimit. Veprat vlerësohen sipas përfundimit. Andaj ai njeri i cili fundin e muajit e ka më të mirë se fillimin e muajit, është më i mirë se sa ai njeri i cili fillimin e ka pat më të mirë, ndërsa fundin e ka të keq. Allahu azza wa jall e din se njeriu si njeri dhe nefsi i tij lodhet. Kën kalu 20 ditë Ramazanit dhe nefsi është lodh apo vllazni. Mirë, po sa kën kalu 20 ditët e para të Ramazanit, Allahu na ka pru një ibadet, itikafin. Allahu na ka pru natën e kadrit, Allahu na ka pru këtë, Allahu na ka pru falje, pse? Për t'i stimulu besimtartë dhe për t'ju tregu atyre se sekreti i real të Ramazanit është këta 10 netët e fundit. Andaj besimtarit nuk ban t'i bjen ambicjet, për kundrazi, ambicjet e tia duhet t'jen shumë më të larta në fund të Ramazanit se sa në fillim të Ramazanit. Andaj ai njeri i cili ka pat shumë mangësi në fillim të Ramazanit, le ta shfrytëzon, le mos thot, vallai veç 2 ditë këmbet, veç 3 ditë këmbet, 2 ditë, 3 ditë, ndoshta Allahu i ban këta 2-3 ditë, shkak që Allahu të na fal vllazni. Ndoshta Allahu e bën shkak këta 2-3 ditë që Allahu të na bën prej grupës së tretë, prej atyre cilët e kanë dhënë maksimumin kur e kanë kuptuar vlerën e këtij muaji. E mos jemi si ajo të cilën e ka përmend Allahu në Kur'an. Thot Allahu Azza wa Jall, ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوه فمصوباني سي ايو غروه اتيلا e ka prish tjerrin e saj pasi që ka qenë i fort. Tjerr do me thon çfar te ne i thuin te tofe ka ter, do me thon e ka marr lesh dhenve dhe ka marr kët leshin e kan tjerr e kan bo çfar fije fije apo vllazni kan bo pena pena se par se plot se kuptuan kët fjalë. Kjo grua thuhet se e ka pat emrin Gjirane. Gjirane sot është një vend mes Mekes dhe Taifit. Në këtë vend thuhet se kjo grua ka jetuar dhe kjo grua në përgjithësi është marrë si shembul për budallëkun e saj. Arabët e kanë marrë shembul, këtë grua si shembul kur kanë përmend një njeri me ndje lehtë dhe Allahu e ka përmend shembulin e saj në Kur'an. Mos u bëni si ajo grua e cila e ka prish tjerrin e saj pasi e ka bot fort. Pse Allahu e ka pru këtë shembull? Kanë thënë dietar, kjo grua para dite i ka mbledh robreshat e saja dhe puntorët e saja dhe i ka urdhëruar të marrin, domethënë ose qime ose të lesh dhenve dhe e kanë tjerë, e kanë bë pena. Kur ka ardhur mesdit, u ka thënë ative prishne. Ato janë habit herën e parë. Si ta prishim ne na mbyt gjithë ditën të punu, ai thotë në fund prishne krejt. Ka thënë prishne. Deri sa ajo çdo ditë i ka thua ata ta bëjnë të njëjtën punë para dite, pas dite u ka thonë prishne atë. Dhe kanë thonë dietarë, me ndje lehtësia e saj, ajo ka mendu se veç duhet punohet diçka, jo se duhet jetë produktive. Andaj Allahu e ka pru këtë grua si shembul për me ndje lehtit, dhe ka thonë mos u bëni si ajo grua e cila para dite ka bo një punë produktive dhe të mirë, mirë po pas dite e ka prish krejtë atë punën cilën e ka bo më parë. Allahu e ka marë shembulin e kësaj dhe na thot neve o ju besimtarë, mos jeni me ndje lehtë si ajo. Le mos tjetë puna jotë për para dite shumë e mirë, dërsa në fund ditës e keqe që ta prishish krejt punën cilën e ke bon. Ashtu është edhe Ramazani, vlazni. Le mos tjetë puna jonë fillim të Ramazanit e fort, e dashur të kallahu, por fundi Ramazani qfar? Normal si krejt njerëzit tjerë. Andaj njeriu duhet ta jep energjinë e fundi cilën Allahu ja ka dhënë ta ruaj për fund të Ramazanit. Sepse këta ditë janë më të mira se ditët e para të Ramazanit. Dhe para se të vazhdojmë vllazni, ne si muslimanë duhet ta dim se dietarët e parë e kanë vlerësuar shumë pjesën e fundit të Ramazanit derisa përpara Ramazanit kanë menduar për pjesën e fundit të Ramazanit dhe ditët e para të Ramazanit i kanë menduar për në fund, se çfarë do të bëj unë në fund dhe a do të mbetet mu energji për të bëj ibadet ndaj Allahut azza wa jall në fund të Ramazanit. Andaj kur kanë ardhur tek njani prej selefit, i cili i ka shfrytzu ditët e fundit, dhe ka artë njani dhe i ka thonë, Bishr el-Hafi, rahimahullah, i ka thonë, qëfar me ndonë,
për do njerës të cilët punojnë diçka gjatë Ramazanit. Nuk janë se nuk punojnë. Falin teravi, falin namazet, lexojnë Kur'an, japin sadaka, mirë po këto ibadete për këta njerës janë të veçanta veç për Ramazanin. Ka thonë çfarë thu për këta njerës? Ka thonë bi'sel qaum, sa njerës të këqi janë ata njerëzit të cilët veprojnë vepra apo e njohin Allahun vetëm gjatë Ramazanit. Kurse jashtë Ramazanit nuk e njohin atë Allah i cili i ka tregu mirësit e këti muaj. Para mendoj e vlazni, Bishr el Hafi thot sa njerës të këqi janë ata njerës cilët punojnë për Ramazan, jo se gjatë jashtë Ramazanit s'kën bëhë kur gjo vlazni. Mirë po në krasim me Ramazanin punë të tyre s'kën tjenë asgjë. A i thot sa njerës të këqi janë ata cilët Allahun realitet e njohin vetëm gjatë Ramazanit, kurse jashtë Ramazanit as pak se njohin. Para mendoj atë njeri i cili se njeh Allahun as gjatë Ramazanit hiq. Çfarë njeri ju është? A i thot sa njerës të këqi janë këta njerës cilët bëjnë vepra vlazni gjatë Ramazanit. A i thot këta njerës loven, këta njerës mundohen dhe përpiqen. Çfarë themi ne për ata njerës cilët jetojnë në rrethin tonë? Nuk lodhen as gjatë Ramazanit, as jashtë Ramazanit. Nuk tregojnë falënderim ndaj Allahut as gjatë Ramazanit, as jashtë Ramazanit. Ku janë ata me gjendjen e muslimanëve të parë? Kur ki ka fol për ata njerëz cilët janë të ulodhë dhe janë të upërpjek vllazni. Thot Ibn Rajebi rahimahullahu ta'ala, një ditë për ditëve, ditë Bajrami, ka dalë Umar bin Abdulazizi, Khalifja i muslimanëve të Temevive në atë kohë, dhe ka mbajt hutben e Bajramit. Gjatë hutbes ka thonë Ibn Abdulazizi rahimahullah, o ju musliman, ju jeni lodh gjatë ditëve të Ramazanit me agjërim, dhe jeni lodh gjatë nedve të Ramazanit me namaznate, dhe sot, nuk ka thonë sot festoni, dhe sot keni dalë në këtë vend për të kërku prej Allahut që Allahu t'u apranon juve këta vepra të mira. Ne plot prej njerëzve të ne, do me thonë, prej kuptimit të mangët dhe si përfaqësor të Bajramit është se mendojnë se ajo ditë është vetë ditë feste ku ne e shprehim atë gjendje festive tonën, mirë po harrojnë se ajo ditë është ajo ditë ku ne kemi dalë prej një ibadeti dhe shumicë e njerëzve neglizhojnë se ne duhet lypim prej Allahut që Allahut na pranon neve këtë ibadet. Njeriu kur jep selam vllazni namaz, thotë selamu alaikum rahmetullah, selamu alaikum rahmetullah, se ndi par çfarë thot? Feston. Çfarë thot se ndi par? Astaghfirullah. Staghfirullah, staghfirullah. Apo vllazni, çfarë lip falje prej Allahut për mangësitë cilat i ka bërë gjatë ibadeti. Njeriu kur të vjen Bajrami, Allahu neve na ka tregu se ka ibadete me cilat ne e madhrojmë Allahun për ta tregu falënderimin ton ndaj Allahut Azza wa Jell dhe për t'i tregu Allahut Azza wa Jell se o Allah, ashtu siç na ke udhëzu që ta agjërojmë Ramazanin, ne të madhrojmë ty në këtë ditë dhe ne lusim dhe të lutim o Allah që të na pranosh ti neve këta ibadete. Se ki Allah i cili na ka urdhnu t'i bëjmë këto ibadete, ne nuk e dina, a na ka pranu Allahu këta ibadete apo nuk na ka pranu. Dhe ai njeri i cili nuk e dina ja ka pranu Allahu ibadetin apo jo, çfarë bën vllazni? E lut Allahun që Allahu t'ja pranon. Allahu na bëft për atyre cilve Allahu a ka pranu ibadetet. Andaj transmetohet nga Ibn Mes'udi dhe nga Aliu radhiyallahu ta'ala dhe nga disa tjerë prej selefit, cilët kanë thonë, kjo ditë, do me thonë dita Bajramit, është ditë ku njerëzit festojnë, mirë po a ka dikush që na tregon se kujt Allahu ja ka pranu veprat që të shkojmë dhe t'ja urojmë pranimin e veprave, dhe a ka dikush që na tregon se kujt Allahu ja ka refuzu veprat dhe të shkojmë ngushëllimet e ky njeri, se Allahu Azze o Gjeli ja ka refuzu veprat dhe nuk ja ka pranu veprat e tia. Pika ditë vllazni është, Allahu Azze o Gjeli na ka uzu gjatë muajt Ramazanit, që t'jemi ma të përpikt me namazet tona. Dhe kjo, hamdi dhe falenderimi për këtë vepër i takon Allahut Azze o Gjeli. Sepse kjo është udhëzim prej Allahut Subhanehu ve Teala dhe ne nuk kemi dorë as pak në që këtë. Se atëherë kur njeri ju mendon se ka dorë në kryerjen e ibadeteve të tia ndaj Allahut, ta din se kjo njeri është i mashtrum. E ka mashtru vetja ti dhe shejtani. Sepse kjo është mirësi prej Allahut Azze o Gjeli. Sepse Allahu na ka bë dashur neve imanin zemrat tona dhe Allahu na ka bë të urrejtër neve gjunahin edhe kufrin zemrat tona. Kjo është mirësi dhe begati prej Allahut Azza wa Jall. Pasi që Allahu na ka bë që ne të jemi prej atyre cilët falen, të vazhdojna me namazin ashtu siç kemi qenë gjatë Ramazanit
ma dje dhe ma mirë vlazni. Se kjo medrese duhet lë gjurë në jetën tonë. Transmetohet nga Imam el-Buwaiti, rahimahullah, një prej dietarëve, prej shokëve të Imam Shafiut, i cili është burgos, dhe kur është burgos, e kanë lidhë në pranga. Dhe ai udhëheqës i cili e ka burgos, burgos ka urdhru që Buwaitit mos t'ja lirojnë prangat. 24 orë që t'jetë në pranga. Andaj, një ditë prej ditëve ka ardhë dikush në vizit, ka thonë transmetoje këtë fjalë të cilën e them Imam Dhuhelit, rahimehullah. Dhe thoja këtë fjalë se du që kjo fjala ime të mri tek ehlul hadithi, tek dietarët e hadithit, ndoshta dikush prej tyre e dëgjon këtë hallin tim dhe lut Allahun për hallin tim. Ka thonë cili është halli jot? Ka thonë thuj kështu Imam Dhuhelit. Unë kur du të pastrohem, durt i kanë prangosta dhe nuk kanë mundësi të pastrohem. Dhe kur vjen dita e xhuma dhe namazet tjera, unë dal deri tek dera e burgut dhe ata ndalojnë mua që ta kry këtë ibadet me muslimant. Dhe unë them, o Allah, unë dëshirova të pastrohem, për këto s'ma mundësun të pastrohem. Dhe unë dëshirova që dal namaz me muslimant, për këto më kanë ndalu nga adhurimi më i madh që i bëhet Allahut. Andaj thot, le ta dinë ehlul hadithi, se el-Buwaiti është në këtë gjendje, ndoshta dikush më shiron dhe e lutë Allahun azze o gjellë që Allahu të më largon nga ky hall. Kur ka ardhë transmetimi tek Dhuheli, ka qajtë. Pastaj gjendjen e tij u ka tregu talebeve dhe ehlul hadithit, dietarëve të hadithit në Khurasan. Dhe kanë qajtë dhe kanë bërë dua për Buwaitin, rahimehullah. Këtë rast të tregoj vlazni, se ky njeri nuk ka qenë njeri kriminel. Ky njeri ka qenë njeri i mirë. Ky njeri ka qenë njeri i devotshëm, dietar i madh. Por që Allahu e ka bo me urcin e ti, që të sprovohet, dhe e kanë prangos dhe prangët ja kanë bajt natë e ditë, si në kam ashtu edhe ndorë. Dhe nuk ka pat mundësi të falet si kurse falen njerëzit tjerë. Allahu neve na ka dhanë mundësi që të falemi në mënirën më të mirë, të lirë, mos kena asë një gajle, si ta lana këtë namaz pas Ramazanit. Kush merë guxim ta le një namaz pas Ramazanit, vlazni? Nërsa e dini se ka thonë pejgamberi Allahut alaihi salatu wasalam. Po ashtu edhe Omeri dhe nga tjerët transmetohet se ka thonë La hadha fil islam li men tëraka salat. Nuk ka hise në islam a njëri i cili e kalon namazin. Andaj të shfrytëzojmë të të mira cilat nga ka thonë Allahu për të bëhë këtë obligim dhe këtë adhurim dhe Allahu subhanahu wa taala në formën cilën e donë Allahu azze o gjellë. Pik tjetër vlazni është, ne e dim se para Ramazani dhe gjatë Ramazani, sidomos në fillim, hoxhallarët e përmendin një hadith për amerit Allahut sallallahu alaihi wasallam, ku ka thonë alaihi salatu wasallam, as-sawmu junne, agjerimi është junne, junne do me thonë është mbrojtje. Mirë po, sa del Ramazani plot për këtyre njerëzve e ulin mbrojtjen e tyre, e gjveshin pancirin e tyre. Këtë mbrojtje për cilën ka thonë për amerit Allahut alaihi salatu wasallam, është mbrojtje prej shejtanit dhe mbrojtje prej ngacmimeve të nefsit të ti. Dhe shumica e njerëzve vllazni nuk din për fjalën agjërim dhe për këtë vepër vetëm se gjatë Ramazanit. Por Allahu Azze wa Jalla neve na ka bo sezone të mira dhe të bukura për agjërim edhe jashtë Ramazanit. Allahu na ka bo 10 ditët e Dhul Hijjes, Allahu na ka bo Ashura, Allahu na ka bo ditët e Bardha, Allahu na ka bo ditën e Han dhe Tente. E kështu me radhë, Allahu ka bo për atë i cili ka ambicie që në një ditë ta gjeron dhe një ditë mos ta gjeron. E rëndësishme është që ajtë këtë mbrojtje prej vetes së ti dhe prej shejtanit. Thuhet se njëri prej selefit, një ditë prej ditëve duke qenë me një prej talebeve të tij, i ka thonë, nëse shejtani mundohet që të stimulon të bësh një vepër të keqe. Si ja kthen shejtanit këtë? Ka thonë e luftoj. Thotaj prap kthehet shejtani. Ka thonë vazhdoj të luftoj. Ka thonë kthehet të herën e tretë dhe të katërën dhe të pesën, qëtin të veprojsh një vepër. Thotë vazhdimësi e luftoj. Pastaj kën kalu rreth dodhemve dhe ka pat një qenë aty. Qenë qobani. Ka thonë nëse ki qenë i dvërsulet, qëfar i ban? Ka thonë e luftoj me diçka, e largoj. Ka thonë për sëri vazhdojnë të vërsulet. Qëfar i ban? Ka thonë e luftoj dhe e largoj. Ka thonë a nuk është ma letë që të flasish me qobanin që të largon qenin? Ka thonë po. Ka thonë këshu është edhe agjerimi.
lidhu me Allahun, që Allahu ta largon këtë çenin vllazni. Agjero, krijo barierë mes teje dhe shejtanit, që Allahu ta largon shejtanin. Ki shembull vllazni, është shembull i lehtë për ta kuptuar se si njeriu ka mundësi të lodhet me luftën e tij ndaj shejtanit, dhe pse shejtani është i dobët, mirë po edhe njeriu është i dobët vllazni. Andaj njeriu lip mbrojtje dhe mbështetet tek kush? Tek Allahu Azza wa Jall. Dhe bën vepra me të cilat Allahu e ka garantuar mbrojtjen e njeriu, siç është namazi, agjërimi, dhikri dhe vepra tjera të cilat e ruajnë njeriu nga shejtani. Punë tjetër vllazni, edhe këtë vepër të cilën e harrojnë shumica e muslimanëve, bile shumica e namazlive, bile një grup e madhe hoxhallarëve dhe thirrësve jashtë Ramazanit, është namazi natës. Transmetohet, Bejheqiu transmeton se ka ardhur dikush tek Imam Ahmedi që të buan tek ai gjatë natës. Dhe ka rakit flene, ki misafiri. Dhe Imam Ahmedi ja ka nxjerr një legjen me ujë që kitë me rabdes. Kur është qupë për namaz sabajt Imam Ahmedi, e ka shiku legjenin i mbusht me ujë ashtu si që ka qenë. Ka thonë subhanallah, njëri i dituris dhe nuk falet gjatë natës, si ka mundësi së falet ki natë? Andaj thotë ki njëri u nuk e komlan ma namazin e natës, prej kësaj thënjet Imam Ahmedit, rahimahullah. Dërsa ne vlazni, shumica e jonë, nuk thëmë gjithë, shumica e jonë e lanë namazin e natës dhe nuk e din lezetin e namazit natës vetëm se gjatë Ramazanit. Ose pa, namazin natës gjatë Ramazanit për këta njerës është te për i vështirë, sa i nuk e ka ushtru nefsin e ti që të falë namaz natë gjatë jashtë Ramazanit. Për këtë qka ka thonë pejgamberi Allahut alaihi salatu wasalam me një hadith hasen dhe dije, i ka thonë Gjibrili a.s. për Amerit Allah s.a.s. Wa alem dhije o Muhammed, in në sharaf el mu'mini, qiyamehu bil lejl, dhije se nderi besimtarit dhe pozita e besimtarit është me namazin e natës cilin e banaj gjatë natës mes ti dhe Allahut Azza wa Jall. As kush nuk eshe, kjo është nderi dhe krenaria e besimtarit. Namazi i ti mes ti dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. Ajo cilën njeriu e rrun mes ti dhe Allahut, ajo është ajo e cila do t'i bën dobin ditën e gjikimit. Sa ma pak vepra njeriu ka sekrete mes ti dhe Allahut, aq ma shumë janë gjasat që ky njeri të ketë cilësit munafikve. Aq sa ma shumë ka veprat mira mes ti dhe Allahut, që si di as kush, aq ma pak janë gjasat që ky njeri të jetë munafik, vllazni. Ebu Bekri radhiallahu ta'ala, a ka pat mundësi që të jetë munafik? Ska pat mundësi, vllazni. Për shkak të zemrës së tij dhe për shkak të veprave të tija. Kur ka vdekë Ebu Bekri radhiallahu ta'ala, khalife kush është bëu Omeri? Dhe kanë ardh njerëzit tek khalifja. Dhe janë anku prej Omerit. Kur ishte i khalifja tjetër, vini njerëzit dhe na ndihmonin. Dërsa në kohën tënde s'vin njerëzit na ndihmojnë. Ka thonë, kush janë ata njerëz cilët ju ndihmojnë, Allah? Pastaj tu interesu Omeri, e ka pasë e khalifja i musliman dhe vllazni. Ebu Bekri radhiallahu ta'ala është shu vetë dhe ka shku në për shtëpit e nevojtarve dhe ju ka pregadit ushqim dhe ju ka qu ushqim deri sa ata se këndit kush e ban këtë. Vjen një bur plak dhe e ban këtë pun. Andaj kure ka kuptu Omeri radhiallahu ta'ala ka than lekat e të abte men ba'dek ja Ebu Bekr. E ke lodh shumë atë personi cili ka ardhë pas teje o Ebu Bekr. Në me thonë ke lodh mu o Ebu Bekr. Se unë se kam mendu një ditë prej ditëve se du të bëj kështu vepra. Nuk e kam mendu se khalifja i muslimanve e ka gajlen edhe për nevojtartë cilët janë pa pozitë në shoqëri. E ka gajlen e krejtve. Ky njeri i cili ka rujt aq bagasht madhë dë veprave mes ti dhe Allahut, kia ka gjasa me ka munafik vlazni, s'ka gjasa vlazni. Se ky njeri këtë e ka bo vetëm se zemrën e ti e ka pat të pastër. Dhe kjo vepër vetëm se reflekton, nuk reflekton vetëm se gjendjen e ti të pastër mes ti dhe Allahun subhanahu wa ta'ala. Transmetohet nga Ebu Jezid El-Bestami rahimahullah, një prej zuhedve dhe një prej njerëzve të cilët sufit bashkohor dhe dvjetër i marrin si argument në disa punë. Edhe pse ata dallojnë shumë prej këtij njeriu. Thotë Ebu Jezidi rahimahullah, isha i vogël. Edhe baba im thot më mësonte librin Allahut Azza wa Jall. Thot kur kam ardhur tek fjala Allahu subhanahu wa ta'ala ya ayyuha al-muzammil qumi al-layla illa qalila. Allahu thot në këtë ajet o ti i mbuluar
qohë dhe falu natën, vetëm se një pjesë natës mos e falë. Tha i thash babës tim, o babë, kja jetë, është për namaznate, apo? Më tha, thot baba jem, po është për namaznate. I thash, po pse s'falisht ti namaznate? Më tha, kja jetë është i veçantë për pejgamberin e Allahut alaihi salatu wasalam. Dhe ka vepra dhe ibadete, cilat i ka bo pejgamberi Allahut alaihi salatu wasalam, dhe nuk i ka bo musliman tjerë. Dhe thot unë heshta, ki hoq ka kanë, ki fmi, o gjallar do me thonë, si do mos në sezon, dikon ma i dobet, jam byllin gojë minjera, po. Dhe thot unë heshta. Pas asaj, thot ditën tjetër, erdha tek një ajet tjetër. Ajo është fjale Allahut Azze o Gjell, inne rabbeke ja'lemu, enne kete kumu edna min thuluthej lejl. Allahu Azze o Gjell, me dëvërtet e din, se ti qohësh dhe falësh, pak më pak se, dy tretat e natës, apo gjismën e natës, apo një tretën e natës, ti edhe një grup prej besimtarve. I thash babës tim, o babë, kjo grup e besimtarve në këta jetë, për ka e ka qëllim Allahu Azze o Gjell? Në thash, sahabet, po i thash, ti nuk falesh si kurse a falë për emeri Allahu Alaihi Salatu Wasalam. Asë nuk falesh si kurse jën falë sahabet gjatë natës. Kjo ajet për ka është? Në tha, nuk ki fajt djalim. Edhe thot ja nisi të falë namaznate. Baba jem, fëmija është bëth shkak, që hoxha nisi të falë namaznate. Pas një periudhe thot, u zgjova dhe i thash babës tem o babë. Mësëm se si duhet marë abdes, se ka mendu se duhet pak ma ndryshet mirët abdes për namaznate, dhe duha që të falem me ty. Më tha vazhdo flejo djalë, se i vogël i ende. Namazin atës nuk është për të voglit. I thash, u kry puna o babë. A të mditën e gjykimit, kur të takohëm me Allahun, dhe kur do të më pyjtë Allahu qëfar ke bo në atë moment, do t'i themo Allah, unë qëndrova sot për para teje, në këtë ditë kur prezentohen veprat e muslimanve dhe jotë muslimanve, dhe kur Allahu gjikon me styre me drejtësi, dhe i thash atë ditë, babës tim, o babë mësom se si të pastrohëm dhe si të marë abdes, dhe si të fali namaznate, më tha vazhdo flej se i vogëlje. Më tha baba jem, u kry puna djalë. Dhe thot, më tregoj se duhet marë abdes, dhe më tregoj se duhet fali namaznate. Pas i e krytëm namazin, thot baba jem më dha një këshidh, dhe më tha, o djalë jem, ji i menqur dhe si qelë, dhe asë një herë, mos e linë që gjeli, a i thuni gjeli ju, knusi, që gjeli apo knusi, të ta kalon në adhurimin tuaj ndaj Allahut. Sa i ka thonë, adhurimi gjelit, knusit, është zani cilin e bon para mëngjesit, tesbih u i ti, është ky tesbih, mos e linë që gjeli me ta kalon tesbih ndaj Allahut Azze o Gjellë. Kur të knon gjeli, ti t'jesh i qumë dhe t'falish namaznate. Dhe thot këtë këshile koman nga baba im. Qëfar këshile e bukur e babës për fëmijën e ti, i cili ja ka mësu babës vetë namazin e natës vlazni. Kështu kënë qenë musliman të parë Allahum i më shiroh. Pik tjetër vlazni, është se ne gjatë Ramazanit, o lilla ilhamd, shumice muslimanve meren me librin Allahut Azze o Gjellë. Mirë po gjendje e shumicës muslimanve pas Ramazanit është se shumica e tyre e kanë bojkotu krejtësisht librin Allahut Azze o Gjellë. Shumica e tyre nuk e shohën asmesi librin Allahut Azze o Gjellë. Dhe një pjesë e tyre e prekin librin Allahut dhe e lexojnë vetëm kur janë zor. Kur është në zor, kush Kurani? Kurani ka ilaç, Kurani ka shëndet, krejt Kurani, ama si të bere pak sprova, haron ilaçet e Kuranit dhe haron ilaçet e Sunnetit dhe haron ilaçet e dinit Allahut Azze o Gjellë. Se këto janë vetëm zor. Se kur shkoj te mjeku më thot, a besojsh në Zot? Po. E këshiri ato punë tua që ka beson atje në Zot, se ndoshta atje gjen ndonjë ilaç. Ama tek ne ne s'kina çka me të bëm. Edhe ai atëherë ja nis me lip ilaç në librin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit të Allahut alayhi salatu wasalam. Dhe këta janë njerëz të cilët e adhurojnë Allahun sezona. Sezonski. Kur ka zort, ibadetxhi. Kur është mirë, e harron krejtësisht dinin e Allahut azza wa jalla. Pasi që Allahu na ka mundsuar neve të lexojmë prej librit të Allahut azza wa jalla. Ke bo një hat me 2, 3, ose ke bo hat me disa sureve vlazni, nuk e ke bo hat me Kur'anin, mos u dëshpro vla. Vazhdo me leximin e Kur'anit. Mos u ndal aty në atë vend, në atë ajet, atë dit kur ka mbaru Ramazani. Po vazhdo, bani një wird
bane një pjesë leximi cilën do t'ja obligosh vetes tande ta lexosh për librin të Allahut Azza wa Jall. Ka njerëz cilët janë smund për lexim vllazni. Ata lexojnë gjithçka. Lexojnë harame, halale, e dobishme, e dëmshme. Qëllimi aty është vetëm të lexoje. Po njeriu subhanallah, si ka mundësi mos me lexu për librin të Allahut Azza wa Jall? Ka thonë Uthmani radhiyallahu ta'ala, "Law tahurat qulubukum ma shabi'tum min kalami rabbikum." Po të ishin pastruar zemrat tua, nuk ishit ngop nga dëgjimi dhe leximi i librit të Allahut Azza wa Jall. Nga dëgjimi dhe leximi i fjalëve të Allahut subhanahu wa taala. Këto fjalë janë fjalë të Allahut Azza wa Jall. Nuk janë fjalë të askujt. Allahu subhanahu wa taala. Dhe Allahu të ka nderuar, të ka bërë prej atyre të cilët dinë të lexojnë Kur'an, që ti ta lexosh fjalën e Allahut Azza wa Jall. Atë fjalë cilën e ka thënë Allahu subhanahu wa taala. Kjo është nder vllazni. Andaj mos ta humbim këtë nder dhe mos ta tradhtojmë Allahun besën cilën na e ka besuar Allahu subhanahu wa taala. Po t'ua transmetojmë gjeneratave të ardhshme më mirë se sa atë cilën na e kanë transmetuar neve gjeneratat para nesh. Allahu i shpërbleft pleqtë tan. Allahu i shpërbleft me xhennet, po që synimi jon i gjeneratës së re është që ne t'ju prezantojmë trive tan diçka më mirë se ajo cilën na e kanë dhënë neve pleqtë tan. Jo në aspekt dinit, se dini zbahet më i mirë. Por në aspekt praktikimi dinit Allahut Azza wa Jall. Se dini Allahut është i njëjti vllazni, nuk ndryshon prej gjenerate në gjenerat. Mirë po praktikimi i dinit Allahut mund dalloj prej gjenerat në gjenerat. Sepse kjo gjenerat ndoshta shtash janë dobët, po gjenerate ardhshme mund të jetë më e mirë. Dhe ne lusim Allahun që fëmijët tan dhe pasardhësit tan t'i bën më të mirë se ne vllazni. Dhe t'i bën udhëzues, kandila ndriçues, cilët do të jenë shkak që edhe jo musliman të hinë fenë Allahut subhanahu wa taala. Andaj të ruajmë fjalën e Allahut Azza wa Jall dhe mos t'ia thejmë Allahut subhanahu wa taala besën lidhje me librin e Allahut Azza wa Jall. Të përmallohemi për Kur'anin edhe jashtë Ramazanit. Mos jetë Kur'ani apo leximi i Kur'anit vetëm ibadet i cili bëhet gjatë Ramazanit, jashtë Ramazanit e lexojmë vetëm namaz, nuk ka nevojë ta lexojmë jashtë namazit. Allahu e ka bërë Kur'anin udhëzues për ata cilët janë devotshëm dhe për njerëzit. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala na ka përmend neve në Kur'an rastet e popujve për para nesh vlazni. Dhe gjatë përmendjes e këtyre rasteve, Allahu na përmend dispozita subhanallah. Allahu nuk e ka kry rastin, ende është u folë për Benu Israel, mes temës për Benu Israel, Allahu na flet diçka për halalin dhe haramin. Kjo është që ki Kur'an vlazni na përkujtoj neve se ky libër është edhe për halal dhe haram, dhe se ky libër është ligji muslimanit. Andaj muslimani duhet t'i kthehet referencës së ti. Duhet ta shikojë se çfarë lejohet dhe çfarë nuk lejohet dhe të përmallohet për fjalët e Zotit të Tij. Thot Amr ibn As radiyallahu ta'ala anhu, "Kullu ayatin fil Qur'ani daraja fil janna." Çdo ajet librin e Allahut ta ngrit një gradë në xhennetin e Allahut Azza wa Jall. Ta ngrit një gradë në xhennetin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe thot, "Wa misbahun fi buyutikum." Dhe është kandil ndriçues në shtëpit tua. Ne ankohemi sot vllazni se shtëpi kina, shtëpia mashallah 100 metra katror, aty i duket e ngusht. Aty i duket se ka shumë probleme. Aty i duket se ka shumë telashe. Thot Ibnul As radiyallahu ta'ala, nëse don gjërësi të shtëpis, lexo librin e Allahut Azza wa Jall. Nëse don nur në shtëpinë tënde, lexo librin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe këtë e përforcon po ashtu edhe thënia e Abu Hurairës radhiyallahu taala, i cili thot: "Innal bayta alladhi yutla fihi al-Qur'an." Ajo shtëpi në cilën lexohet libri i Allahut Azza wa Jall, ittasa bi ahlihi, bëhet i gjan për banorët e asaj shtëpie. Shtëpia e ngushtë 80 metra katror. Jetojnë 10 veta subhanallahu. Mirë po çfarë? 10 veta cilët e lexojnë librin e Allahut Azza wa Jall. 10 veta cilët ndalen te kufit e Allahut subhanahu wa taala. 10 veta cilët meditojnë rreth fjalëve të Allahut Azza wa Jall. Andaj kur don bëj diçka, ai Allahu e përkujton se ku i ka kufit vllazni. Andaj shtëpia është e gjerë, se secili e di vendin e tij dhe secili i di kufit e veta. Andaj thot Ebu Hurajra radhiyallahu taala, "Wa kathura khayruhu." Edhe ajo shtëpi në cilën lexohet Kur'an, shtohën mirësitë e kësaj shtëpie, shtohët pasuria e kësaj shtëpie. Nëse don pasuri vllazni, lexo librin e Allahut Azza wa Jall. Mirë po, kujdes që leximi yt i Kur'anit mos jetë vetëm për pasuri dhe për shtëpi xham. Se kjo mund të hin në kapitullin e shirkut, Allahu na rujt.
Kur'ani let jetë për Allahun, mirë po gjurmat e ti do të shifën edhe në këtë dynja. Prej gjërësisë së shtëpis, prej gjërësisë së gjoksit, prej qëtësisë në zemra. Andaj thot Ebu Hurejra radhiyallahu ta'ala, wa hadarathu al-malaika, dhe në atë shtëpi prezentojnë melaqet dhe dalin armiqët e Allahut shejtanët. Dhe kundërta për të kundërtën. Në atë shtëpi ku nuk lexohet Kur'an. Ajo shtëpi është e ngushtë për banorët e asaj shtëpie. Shtëpia shumë e gjon pak vetë, po se cilit i duket vendi atij tjetri, sa i tjetri i ka hin mexhe. Sa i tjetri i ka hin sende të cilat janë të veçanta për këtë. Thot Ebu Hurejra radhiyallahu ta'ala, edhe paksohet pasuria dhe mirësia në atë shtëpi, largohet kush? Me laqet e Allahut dhe prezentojnë kush vllazni? Armiq shejtan të Allahut, Allahu na ruajt. Andaj ta lexojmë Kur'anin gjatë Ramazanit dhe pas Ramazanit vllazni. Nuk ka dëm prej asaj shtëpie ku lexohet Kur'an. Përkundrazi, ka shumë mirësi në atë shtëpi ku lexohet Kur'an vllazni, madje ka shumë mirësi në atë lagje ku lexohet Kur'an. Pasha Allahun në atë lagje ku lexohet Kur'an. Kjo lagje nuk është e njëjtë me atë lagjen ku nuk lexohet dhe ku nuk dëgjohet fjala e Allahut subhanahu wa taala. Allahu na vëftë prej atyre cilët i gjallërojnë shtëpitë e tyre dhe lagjet e tyre me Kur'an vllazni. Pikë tjetër vllazni, dhe e fundit dhe e gjashta, është se ne si musliman e kina mat pulsin e nefsit ton. E dim nefsi jon sa mund të bartë. E dim nefsi jon sa mund të abstenoj nga harami për një periudhë caktuar. Se cili e di veten e ti, apo? Dhe se cili e di maksimumi dhe minimumin e ti. Andaj, kjo njohje e vetes duhet të ndihmon njeriun në rrugtimin e ti drejt Allahut jashtë Ramazanit. Ta di njeriu sa mund të kontrolon veten, për shembul kur balafaqot me mlef. Sa mund të kontrolon veten, kur është i uritur dhe i eqëm dhe dikush e ka nervozu. Krejt, kjo përvojë Ramazanit, të bënd ti o vlat njihesh me nefsin tëndë. Ti pas Ramazanit do të njohësh nefsin tëndë ma mirë si sa që e ke njohë para Ramazanit. Për shkak se etja dhe uria ndikojnë në epshin e njeriut, ndikojnë në ndikimin e shejtanit tek njeriu dhe ndikojnë në vllazni tek mënyra e mendimit. Andaj njeriu ka mundësi që të bëhet më shpejt nervoz, por çfarë thot? Allahu e ka mësu se çfarë të vepronë. Kur don nefsi që del prej kontrole, letet kujtohet zjarri Allahut Azza wa Jall. Dhe letet kujtohet mëshira Allahut Subhanehu ve Teala. Andaj thot ky njeri, inni saim. Unë jam i agjerush. Dalu pak. Do shta kam gabu para 5 minutave, mirë po nuk vazhdoj ma. Se unë jam i agjerushëm. Ja boj me dije vetes time dhe juve. Se unë jam i agjerushëm, andaj unë kam kufi tjera prej asaj cilët kanë njerëzit tjerë. Dhe unë daloj prej njerëzve tjerë. Kshu njeriu është njoftu me nefsin e ti. Andaj kjo duhet të ndihmon njeri unë vlazni që ai cilët më mirë pas Ramazanit. Që ki njeri t'i di si ka raportet me musliman tjerë pas Ramazanit, se islami nuk është vetëm Ramazan vlazni. Islami nuk është një muj. Ki muj është që ne përpiqemi më shumë. Mirë po ku është sjellja e mirë, ku janë veprat e mira edhe jashtë këti muaj, edhe Allahu i donë veprat e mira edhe jashtë këti muaj. Ka thonë për amëri Allahu talihi salatu wasam një ditë duke ndejt me sahabët. Istahju min Allahi haqqa l'haja. Turprohoni prej Allahut ashtu si që meriton Allahut që të turprohoni prej ti. Kalu ja Rasul Allah, thanoj dërguar i Allahut, inna nestahji min Allahi haqqa l'haja i walhamdulillah. Thanoj dërguar i Allahut, ne turprohemi prej Allahut ashtu si që meriton Allahut që të turprohemi prej ti walillahi l'hamd. Ka thonë për amëri Allahu talihi salatu wasalam, nuk është ajo cilën ju e kuptoni prej fjales haja, turpit, po thot për amëri Allahu talihi salatu wasalam, lejse dhalik, dhak, walakin el istihja u min Allah, el istihja u min Allahi haqqa l'haja, en tahfadha rrëse wa ma wa'a, të turprohësh prej Allahu të ashtu si që meriton që të turprohësh prej ti, është që të ruash kokën e ti dhe atë të cilën e merti në kokën të ndë. Truhosh prej gjërave cilat dëmtojnë nerva vllazni. Truhosh prej gjërave cilat nxjerrin jashtë kontrole. Kjo është tur prej Allahut Azza wa Jall. Dhe ky njeri turprohet prej Allahut ashtu siç meriton Allahu që turprohemi prej tij. Vazdon pejgamberi Allahu Teala alayhi salatu wassalam dhe thot: "Wal batn wa ma hawa
dhe ta mbrosh barkun dhe atë të cilën e shti e fut ti barkun tënd. Kjo është halal dhe kjo është haram. Jo vallaj, krejt halal janë. Ne së këshirim tu. Krejt të ne janë halal. Me pije, me ushqime, alhamdulillah. Allahu çështjet ushqimit, shumicën e ushqimeve na i ka bë halal vllazni. Mirë po nuk është çështja vetëm te ushqimi si ushqim. Është çështja edhe te fitimi asaj parës me cilën ne e blejmë ushqimin. Andaj ka thonë tahfadhal batna wa ma wa'a, dhe ta rrush barkun tënd dhe atë cilën e fut ti barkun tënd. E shumica e njerëzve vllazni nuk shirin, nuk shikojnë mënyrë se si duhet të fituar parja. Thjesht ne duhet të fitojmë për të ushqinë ne dhe familjet tonë. Pa marë parasysh a fitohet me halal, me haram, me tradhtim, me mashtrim, e rëndësishmja është që ne të kemi me çfarë ta mbushim barkun tonë, Allahu na ruaj. Vazhdon pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam dhe thotë: "Wal tadhakkaril maut wal bila", dhe ta përkujtojsh vdekjen dhe atë e cila vjen pas vdekjes. Kjo është turp vllazni. Sa prej muslimanëve sot turp friksohen ta vdekja. Jo. Linë vdekja veç në xhami kur vdese dikush atje e përmendi. Sot kena qif ditëlindjen e ka filani. Nuk e përmendin vdekjen. Allahu azza wa jalla ka përmend vdekjen në çdo sure gati se në Kur'an. Dhe kjo është menhej metodologji e Kur'anit. Që Allahu pasi flet për diçka, na përkujton se kjo dynja ka fund. Kjo është realiteti më i hidhur i ekzistencës tonë këtë dynja, vllazni. Në thojza i hidhur them, kushtimisht. Nuk do të thotë se është i hidhur. Mirë po, në atë aspekt se njerëzit nuk duan ta pranojnë dhe krejtësisht e refuzojnë. Andaj sot kemi prej sekteve të mëdha, cilët pretendojnë se pasojnë ndonjë fe ose i përshkon Islamit ose feve tjera, ata asnjëherë në predikimet e tyre, vllazni, nuk e përmendin vdekjen. Asnjëherë. Për këtë shkak Allahu i ka përshkruajtur si njerëzit cilët japin maksimumin për të jetuar këtë dynjë. Vazhdon pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam dhe thotë: "Wa man arada al-akhira taraka zinat ad-dunya", dhe ai i cili shpreson ahiretin, i le bukuritë e kësaj dynjaje. Domethënë i le sendet për cilat nuk i bëjnë dobi këtij personi në ahiret. Jo ti talon e krejt dynjan, pa jo e cila si bën dobi në ahiret, e le ki thot se nuk bën dobi për në ahiret, thot femen fa'ale dhalik, fe kad istahja min Allah, haqqa l'haja, dhe ai cili e bën kët, është turpru prej Allahut, ashtu si që meriton Allahu azze u gjelë që të turprohemi prej ti. Kjo është turp prej Allahut, jo ashtu si që kanë mendu disa prej sahave radhiallahu ta'ala anhum. Transmetohet nga Qatade radhiyallahu ta'ala an rahimahullahi, i cili ka thon: "Men lam yughfar lahu fi Ramadan, famata yughfar lahu?" Ati të cilit nuk janë falë mëkatet gjatë Ramazanit, kur do t'i falën mëkatet vllazni? Ai i cili nuk e ka përmirësuar veten gjatë Ramazanit, kur ka me përmirësuar veten e tij vllazni? Vazhdon dhe thot: "Wa men rudde fi lejleti l'kadri, meta yuqbal", dhe aji cili është refuzu dhe veprat e tia janë refuzu në natën e kadrit, kur ka me u pranu ki tek Allahu azze o gjen? Nëse këtë natë nuk është pranu, kur Allahu është më i mëshirshëm subhanahu wa ta'ala, kur melaqet e Allahu azze o gjen zbresin tokë, dhe Allahu thot filanit nuk i pranohen veprat, asaj nuk është i pranu tek Allahu. Kur pranohet ki njëri vllaznit tek Allahu azza wa jalla? Vazhdon Qatade dhe thot: "Meta yasluhu man la yasluh fi Ramadan", kur do të përmirësohet ai i cili nuk është përmirësuar në Ramazan? "Wa meta yasluhu man kana fihi da'ul jahalati wal ghaflati mardan", dhe kur do të shërohet prej smundjes së xhehlit dhe neglizhencës ai i cili ka vazhduar që të jetë xahil dhe ka vazhduar që të jetë neglizhent edhe gjatë këtij muaj, muajit Ramazanit. Andaj vllazni, këmbet edhe dy ditë gjys ose tre. Ti shfrytëzojna këta 2-3 ditë vllazni, ta japim maksimumin që t'ia tregojmë Allahut seriozitetin ton, se ne shpresojmë tek Allahu që Allahu t'na pranon neve dhe veprat tona. Dhe Allahu t'na bën prej atyre të cilëve Allahu a ka falë mëkatet. Dhe prej atyre cilve Allahu i ka liru prej zjarit gjëhennemit. Allahu donë seriozitetin dhe vendosmërin e robit të ti. Andaj drejtojmë i ka Allahu dhe ti të regojmë Allahut jo me gojë,
me gjendjen ton dhe me zemrën ton se ne, o Allah, kemi vendos që këtë Ramazan ti të na falësh mëkatet. Jo të presim Ramazanin ashëm, se Allahu alem, a do të arrim Ramazanin ashëm. Lusë Allahu subhanahu wa ta'ala vllazni, që Allahu të na kaplon gjithve me mëshirën e ti. Neve, prindrit tanë, vlezrit, motrat tona, musliman, kudo qofshin na përdinjo. Lusë Allahu na zëgjel, që këtë mejlis të abon shkak të shlirive të mëkateve tonë. Dhe Allahu si që na ka bashku në këtë mejlis të mirë, Allahu të na bashkon mejliset e peamerve të Allahu të firdevs el a'la. Lusim Allahu subhanahu wa ta'ala, që këtë muaj të abon muaj të ndimës dhe fitores për gjithë musliman kudo qofshin. Wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu yashkuru lahu. Allahu, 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 Allahu.